Familjar, miq e dashamir sot u mblodhen sërish para gjykatës së Gostivarit me kërkesën që vrasje të riut nga Debreshi, Resul Kahrimani, të zbardhet dhe fajtorët të marrin dënimin e merituar. Në seancën e sotme që është e pesta me radhë për këtë rast, familjarët njoftuan se janë shpalosur video xhirimet të cilat dëshmojnë hapur mbi vrasjen. Megjithatë, seanca e sotme nuk pati një epilog sepse munguan dëshmitarët kryesor. Andaj, seanca e radhës u caktua të mbahet më 12 maj. Ndonë se drejtësia duket shumë e largët, nëna shpresat nuk i humbë. Beson se drejtësia edhe kur vonon nuk haron dhe të gjitha ata që janë përgjegjës për vrasjen e djalit të saj do të përfundojnë prapa grilave. Aty ku e kanë vendin të gjitha ata që guxuan të vendosin dorë mbi jetën e një të riut për të cilin në fakt sapo kishte filluar jeta. Nëna e Resulit thot se në këtë vrasje makabre janë të involvuar edhe persona të tjerë të cilët sot e kësaj dite lëvizin të lirë. Nëse ata nuk e marrin dënimin e merituar shton ajo, të tjera nëna do të qajnë fëmijët e vet nga vrasje të këtilla të organizuara. Presim drejtësinë e Resulit. Zbardhjen e rastit për çish arsye ma kanë vrarë djalin. 7 vet kanë qenë. 14 dur me di dur kanë dashur ta vrasin. Me forcë, nuk kanë pas mundësoj me forcë ta vrasin, po me armë po. Unë i duen ato tjerit, emnat nuk vazhzomo. Më vjen e puna që të vrasin e në njerës tjerë, si të vujnë e në nona tjera si kur vuj unë që jom të vuj që 9 muj, e në zbardhja e rastit nuk është të zbardh. Në seancën e kaluar të mbajtur mbi këtë rast, familjarët janë ndjerë të provokuar nga pala kundërshtare, sepse njëri nga ta akuzuarit në xhupin që po mbante veshur ka pasur të vizatuar armën e zjarrit. Po, u bona nervos për shkakin e atij që ja pash kallashin vizatout. Ke shpajnam, ka erdhë me reklam kallashi, të më provokon e mu se që do boj. Po Zotim ka dhonë sabër, e ne jom shumë e fort, shumë durimtare. Në shpej, unë e di, zemrën te me Allah i ma din, se jom gjithmonë të qaj. Amën, boj sabër pjot, elhamdulillah. Për që këtë rastin e reklamës që më provokon, opet ju luta Zotit, bona durim. 9 muaj kanë kaluar nga dita kur Resul Kahrimani u vra pamëshirshëm tek pragu i shtëpisë së vet dhe pas atij momenti çdo ditë që po kalon pa të për nënën është një dhimbje e papërballueshme, të cilën mund ta kuptojnë vetëm ata që kanë humbur më të dashurit e tyre. Ajo e pa djalin në gjendjen që nuk do donte asnjë nën ta shihte fëmijën e vet, me breshëri plumbësh që kishin përfunduar në trupin e tij dhe të mbuluar në gjak. Zoti ma din zemrën se shumë me kam tidhë, një gjallë kisha, e në nina ose më dur pi dera më mshelë, për momenti s'kam as një njëri. Resuli iku nga kjo jetë sa po ishtë martuar, ende pa u bërë baba dhe pa ju bërë nipa e mbesa prindërve të vetë. Ky është edhe pengu më i madh i motrës që nuk kam këtë thëras vëlla. E kisha të vetë mi vëlla, mas 9 viteve, tash Resuli sa u lumturu me jetën, ne i preqim fëmijët e Resulit, e jo të vim na për gjikata. E në unë e dua drejtsin, zbardhjen e rastit, le zbardhen pik për pike, vrasit kush janë. Kujtojmë se Resul Kahrimani u vra para shtëpisë së vet më 23 korrik të vitit 2024, ndërsa si autor të dyshuar janë BV 28 vjeç, JV 31 dhe LV 32 vjeç.